Një bashki e hapur për të gjithë. Ky është vizioni i kryebashkiakut të Himarës Vangel Tavo, i cili ishte i prirur ta prezantojë Himarën në nivelet më të larta ndërkombëtare, duke përthithur projekte të rëndësishme që zhvillojnë aspektin ekonomik, turistik, arsimor apo edhe kulturor. Gjatë një interviste të dhënë këtë të njëjtë për televizionin 6+1 Vlora, nga zyra e tij në bashkinë e Himarës, Tavo tha se është i hapur për të bashkëpunuar pa kufi dhe pikërisht për këtë qëllim thekson se ka pritur dhe do të vijojë të presë në takime zyrtare përfaqësues të trupave diplomatik, si dhe personalitetet të shquara. Kur kam ardhur në bashkinë e Himarës, kam parë që shumë pak projekte përfitonte bashkia. Flas gjithmonë projekte në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar evropian sidomos. Kam ndryshuar patjetër, unë këtë vizion kam, që bashkia është e hapur për të gjithë. Dyert e bashkisë dhe bashkëpunimi patjetër do të jenë pa kufi, me të gjithë pa përjashtim. Kam pritur këtu ambasador të shumë vendeve të Bashkimit Evropian, kam pritur dhe ambasadorin e Izraelit, kam ambasadoren greke ditën e hënë, ditën e martë kam ambasadorin e Azerbajxhanit, kam pritur figura të shquara, kam pritur Pirodhimën, që është Himariot, kam pritur Uzunin, kam pritur futbollistë të tjerë të kombëtares. Do të pres çdo që kërkon takim në bashkinë e Himarës. Në kuadër të politikës së bashkisë me dyert të hapura për një Himarë europiane dhe të zhvilluar, kryebashkiaku Vangel Tavo priti edhe drejtorin e Fondacionit Turk të Institucioneve Arsimore në Shqipëri, në një dialog konstruktiv mbi nisma që synojnë përmirësimin e cilësisë së arsimit dhe zgjerimin e mundësive për të rinjtë e zonës. Hapja një shkolle profesionale me programe bashkëkohore të lidhura ngushtë me kërkesat e tregut të punës në fushën e turizmit e projektuar për të ngritur në shkollën e Vranishtit ishte tema kryesore e diskutimit. Ashtu si kundër edhe krijimi një qendre kursesh gjuhësore me alternativa si gjermanisht, anglisht, turqisht dhe frëngjisht. Kryebashkiaku Tavo thotë se bashkia është e hapur për të gjithë. Po, kam pritur dhe përfaqësuesin, drejtorin e fondacionit të turk që ka to shkollat turke në Shqipëri, ka dhe Universitetin e New Yorkut, me cilin kemi diskutuar për mundësinë e bashkëpunimit në fushën e arsimit, për kontributin që ata mund t'japin në përmirësimin e kushteve të disa laboratoreve në shkollat e bashkisë Himarës. Mos harrojmë që Himara duhet parë ashtu si kursosh me realitetet që jetojnë sot në Himarë. Himara ka 3 njësi administrative, ka Himarën, ka Lukovën, ka dhe Orvranishtin, ka Borshin, ka disa realitetet, cilat duhen respektuar pa përjashtim gjithë, dhe unë jam kryetari i bashkisë të gjithëve sot, dhe për mua nuk ka kufi bashkëpunimi. Dhe kur them nuk njeh kufin të gjitha llojeve. Prandaj nëse do të duan që këtu, pse jo me bashkëpunim me bashkinë e Himarës për të hapur një shkollë profesionale për të cilën është diskutuar gjithmonë shkollë turizmi, ne ju kemi afruar edhe Vranishtin, Orvranishtin si vend që mund të hapet kjo shkollë, kemi ambientet që janë pronësi të bashkisë Himarës, cilat mund të zhvillojnë këtë aktivitet që është në dobi patjetër të bashkisë Himarës, por është në dobi të zhvillimit të mëtejshëm të një turizmi cilësor në bashkinë e Himarës dhe në dobi dhe të operatorëve turistik në bashkinë e Himarës që kërkojnë personel të kualifikuar, dhe kjo shkollë mund të ofrojë personel të kualifikuar. Kjo ishte një nga diskutimet që bëm me përfaqësuesin e këtij fondacionit, por nuk është dera e bashkisë e mbyllur dhe për bashkëpunime të tjera me çdo që do të kërkojë të zhvilloj aktivitete të tilla në dobi të Himarës, të komunitetit himariot në fushën e arsimit, në çdo lloj fushe. Jemi shumë të hapur me të gjithë pa përjashtim. Kryetari i Bashkisë Himarës Vangel Tavo thekson se nëse do të kërkohet zyrtarisht, hapja e shkollës së mesme greke në Himar është plotësisht i hapur për ta mbështetur, krahas shkollës 9-vjeçare greke që aktualisht është në funksion. Kryebashkiaku thekson se ka disa realitete që duhet respektohen, siç janë minoritetet, arsimi dhe gjuhët që duhet të na bashkojnë dhe jo të na ndajnë. Kur thash për realitete, kam parasysh që në Himar jeton dhe minoriteti grek, i cili ka shkollën Omiros që funksionon,
Padyshim kam dëgjuar shpesh që kërkohet edhe gjimnazi, që është shumë normale të kërkohet dhe të hapet gjimnazi grek në Himar, por duhet kemi parasysh që të hapësh një shkollë nuk ka pse kështu dua unë apo jo. Duhet të bësh një kërkesë. Mungo. Nuk ka një kërkesë dhe Tavo. Absolutisht. Është shumë interesant fakti që Neymar të investojnë turqit. Është kur themi Neymar ju thash janë të mirëpritur të investojnë të gjithë dhe ju thash që Neymar ka disa realitete që duhen respektuar. U ofrova turqve shkollën e Vranishtit, që është një hapësirë e konsiderueshme, patjetër që do rikonstruksion, që të hapin shkollën që mendojmë se mund të jetë me shumë interes për Bashkinë e Himarës, për operatorët turistikë, sikurse u thash, gjithmonë për të ofruar një turizëm sa më cilësor në Bashkinë e Himarës, ashtu sikurse nëse do të vinë kot po them gjermanët, anglezët dhe do ofrojnë diçka në fushën e arsimit, arsimi nuk duhet parë kur si një moment që duhet na ndaj, përkundrazi. Arsimi duhet të na bashkojë. Gjuhët duhet të na bashkojnë dhe jo të na ndajnë. Pra, çdo njeri që kërkon të zhvillojë një aktivitet në fushën e arsimit do ketë mbështetjen time pra kosa do jem unë në Bashkinë e Himarës. Tavo thekson se u ka kërkuar përfaqësuesve të minoritetit grek të bëjnë kërkesën me shkrim për hapjen e gjimnazit grek në Himar, por deri më tani në bashki nuk ka asnjë kërkesë. Kryebashkiaku thot se është i gatshëm të lobojë dhe mbështes këtë iniciativë nëse do t'i vijë zyrtarisht, madje deri edhe te kryeministri Edi Rama. Sikurse e thash, kërkohet shkolla greke 2 vite rresht në festën që kanë organizuar për festën kombëtare të Greqisë që feston shkolla Omiros, po jo vetëm, edhe kur isha pjesë në ditën e parë të shkollës në shkollë, u kam kërkuar, pra 3 herë u kam kërkuar që të bëhet kërkesë për shkollën, për gjimnazin grek. Nuk ka kërkesë. Jeni gatshëm të hapni kërkesë dhe nëse do të Atëre, për sa i përket kompetencave dhe të drejtave që ka Bashkia e Himarës për të mbështetur këtë kërkesë, unë jam 100% i gatshëm. Padyshim që nuk i takon Himarës për të dhënë lejen për shkollën, i takon Ministrisë së Arsimit, jam i gatshëm ta mbështes të kërkesë në çdo institucion shqiptar deri te kryeministri. Kështu që të bëhet kërkesa, po e them përsëri nëpërmjet televizionit tuaj, pres akoma kërkesën. 3 herë rresht e kam kërkuar. Nuk ka kërkesë. Nëse duam thjesht për ta përdorur si një arsye që s'po na e japin, s'po na e bëjnë, kjo është një çështje tjetër. Por unë historikisht në gjithë karrierën time politike kam qenë një njeri i prirur për të zgjidhur probleme dhe jo për të krijuar probleme. Dua ta zgjidh dhe këtë problem. Nga momenti që do të ketë një kërkesë, patjetër që unë do të jem flamurtari i mbështetjes kësaj kërkese deri në miratimin e plotë të saj. Ka tendenca nga grupet caktuara që ju thatë që mund ta përdorin? Mund të ketë individ të caktuar që edhe mund ta përdorin, s'ka asgjë. Problemi është që ta zgjidhim dhe jo ta krijojmë. Unë jam i prirur gjithmonë për të zgjidhur çështje, jo për t'i krijuar dhe jo për t'i amplifikuar. Nuk amplifikoj asgjë, zgjidh. Kujt intereson amplifikimi? Atyre që u intereson, mua nuk më intereson. As njerëzve të thjesht nuk u intereson. Njerëzit e thjesht duan që fëmijët e tyre të shkollohen, të arsimohen. Edhe një herë po e theksoj, arsimi nuk duhet na ndaj, duhet na bashkojë. Çdo lloj gjuhe që mësohet është një plus për çdo njeri, nuk ka asgjë të keq.